Nga dalë për i afromi i fundit të pjesës së parë të kampionatit në futbolin Kosovar. Skuadrat e Superligës këtë diel dhe të hënën në javë së ashme zhvillojnë ndeshjet e gjirës së 17 të fundit të kësaj kapitine të garave. Të djelin kryendeshja zhvillohet në Gjilan, përball do të jenë Gjilani dhe Prishtina. Rëndom ballafaqimet ndërmjet këtyre rivalve ka mbajtur në nivel më të lartë interesimin e dashamirëve të futbollit. Gjilani dhe Prishtina aktualisht mbajnë pozitat e larta në tabelë, që është dëshmi tjetër se janë pretendent për titull dhe kjo e bën duelin të pritet më shumë këshëri. Epilogu çdo moment do të jetë enigmë, ndonse bazuar në të dhënat aktuale, Gjilani ka përparësi duke shtuar edhe favorin që jep të qenurit vendas. Në stadiumin Rizalushta në Mitrovic, mejdanin e ndajnë Trepçat 89 drita. Minatorët aktualisht janë jashtë zonës së rrezikshme, por jo dhe të jenë të qetë dhe komod për vazhdimin e kampionatit deri në fund. Sigurisht se të dyja palet do të mëtojnë që në mënyrë më të mirë të mundshme ta përmbyllin stinorën e vjeshtës edhe atë më fitore. Trepçat 89 për të fituar pikat të qetësisë, ndërsa drita për vazhdimin e hapit drejt kreu të tabelës së klasifikimit. Llapi pret flamurtarin në kohën kur rivalet janë në krizë të rezultateve. Llapianëve ju ka mbetur vetëm opsioni i kampionatit për dalin në Europë pasi që nga kupa janë eliminuar, ndërsa Prishtina si të vetmi në imperativ kanë sigurimin e ekzistencës në shoqërinë elite. Në e për këtë arsye, ky takim pritet të jetë i fortë dhe i vështirë për realizimin e aspiratave që kanë ekipet në këtë ballafaqim. Tri takime tjera të gjirës së fundit të këtij stinori në program janë të hënën e javës së ardhshme. Kampioni Feronikli në stadiumin Recep Recepi në Drenas pret Dugagjinin, i cili po përpëritet në pjesën e poshtme të tabelës me pak shpresë në fund të mbijetojë. Nikoqirët në këtë duel janë favorit, ndërsa musafirët nuk kanë çka të humbin. Element që mund tjetë shtytës për ndënje befasit e mundshme, por vështire realizuar. Drenica sigurisht do të bëjë përpjekje që këtë kaptin të garave të përmbyll me fitore, pasi që takohet në Skënderaj me Ferizajn. Forma mire Drenicës në njërën anë dhe osilimet e vazhdueshme dhe pozita vështire e Ferizajt në anën tjetër, bën që në këtë duel të favorizohet Drenica. Në rast fitore vendasi do të kishin ndihmuar qet, ndërsa Ferizaj jo vetëm në këtë takim, por edhe në pjesën tjetër të kampionatit do ta kenë shumë vështirë. Vushtria para fundit e pret të parin Ballkanin. Cilësia dhe forma diametrisht e kundër bën që Ballkani të llogaritet që do ta kalojë këtë pengesë, ndërsa për vushtriesi do të jetë punë shumë e zorshme ti mbajnë shpresat gjallë për mbijetesë në Superligë. Këto janë palët rivale të xhirës së 17 të IPKO Superligës, të djelen Gjilani Prishtina, Trepçat 89 drita, Llapi Flamurtari, të hënën Feronikeli Dugagjini, Drenica Ferizaj dhe Vushtria Ballkani. Të gjitha ndeshjet fillojnë në orën 13:00.